Sot mbahet në Bruksel konferenca e donatorëve për tërmetin e 26 nëntorit në Shqipëri. Pritshmëritë e qeverisë janë për 450 milionë euro, mirëpo me sa duket lapsi i PPP-ve është thyer pasi donatorët do japin 30% të kostos që dorëzoi Rama për dëmet e tërmetit. Nga kjo shumë e pritshme, 40% do jetë kredi afatgjat 20 deri 30 vjeçare nga Banka Botërore, Bergj dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Ka informacione se sipas dosjeve konstatuese vlerësuese të hartuara nga ekspertët e huaj që vepruan në Shqipëri, relatorët e konferencës së donatorëve kanë përllogaritur se kaq është kostoja faktike e dëmeve, ndërsa pjesa tjetër është cilësuar shtesë abuzive e shtuar nga shefat e PPP-ve, të cilët nuk besohen, mbasi janë skeduar si simboli korrupsionit me borxhet, grandet dhe fondet e akorduara. BU i OSHS, Adrian Çela, i dhuron motrës së Vil Manushit 1.2 milion euro tender fiktive pa gar. Në 16 muajt e fundit janë bërë edhe 7 tendera të tjerë për printime e kancelari me vlerë 14 milion euro, por janë kryer e dorëzuar vetëm 60% e sasisë së pafituar dhe kjo histori vazhdon me lloj-lloj tenderësh të sajuar, miliardat e të cilëve bëhen pasuri për kupolën e rilindjes dhe bizneset offshore të mikeshave të familjes kryeministrore, ndërkohë që viti 2019 u mbyll me 24 milion euro humbje, vjedhje, me letra e bilance false, të cilat s'pak duhet jetoj. Presidenti Ilir Meta thiri një konferencë të jashtëzakonshme ku hodhi të tjera akuza ndaj kreut të KED, Ardian Dvorani. Meta tha se do të depozitojë një shtesë tjetër në kallëzimin e bërë ndaj tij, duke kërkuar që Dvoranit t'i ndalohet ushtrimi i veprimtarisë kriminale. Meta paralajmëroi se po bëhet grusht shteti, ndaj dhe ai vetë do të marrë pjesë në seancën e Komisionit Venecias për t'i njohur me fakte mbi këtë konstatim. Anti-KCK-n Meta e quan arsye për të larguar vëmendjen nga grushti i shtetit. Mirëpo presidenti bëri edhe një akuzë të fortë kur tha se një grup mafioz po punon kundër interesave publike në Shqipëri. Operacioni Forca e Ligjit i nis shkresën për justifikim pasurie 2 emrave të tjerë të botës së krimit. Kërkesa i është dërguar vëllezërve Altin dhe Mikel Çuçaj, të dënuar në Torino të Italisë për trafikim të lëndëve narkotike. 2 subjektet e ligjit kanë 48 orë kohë për të plotësuar formularin e OFL-s. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vijon fushatën e takimeve nën moton po të dëgjoj. Këtë radhë krye opozitari ka qenë në Elbasan ku ka dëgjuar disa punëtorë ndërtimi, pasi ata janë ankuar për vështirësitë me të cilat hasen, që nga taksat e deri te pensionet. Basha i ka ngushëlluar me frazën jam dora juaj. Teksa kanë konsumuar edhe një paçe së bashku, Basha është krenuar me tunelin e Elbasanit, gjë të cilën ja kanë pohuar edhe vetë punëtorët që e shoqëronin. Banorët e Astirit kanë nisur sërish protestën kundër shembjes së banesave, pas lajmërimit nga IKMT se sot do ndërhyej për shembjen e disa banesave dhe bizneseve në këtë zonë. Banorët, të mbështetur edhe nga ish deputeti demokrat Klevis Balliu, janë rikthyer protestave, edhe pse këto të fundit për shumë kohë nuk dhan asnjë rezultat. Balliu paralajmëroi qeverinë dhe policinë se do të mbajnë përgjegjësi kur PD të vijë në pushtet. Sipas Balliut, PD ka një kontratë me banorët e Astirit dhe do të qëndrojë asaj deri në fund. Naftëtarët e uzinës së Ballshit pas disa ditëve protesta kanë paralajmëruar se do të nisin grevën e urisë nëse nuk marrin pagat e prapambetura. Naftëtarët i kanë lënë afat qeverisë vetëm ditën e sotme për të marrë një përgjigje për zgjidhjen e problemit të tyre, në të kundërt 15 përfaqësues prej tyre do të nisin grevën duke nisur nga dita e sotme. Organizata për Bashkëpunim Ekonomik dhe Zhvillim ka nxjerrë shifra të frikshme për azilantët shqiptar në Gjermani. Zyra Federale për Emigrantët dhe Refugjatët në vitet 2015-2017 ka trajtuar 83.200 kërkesa për azil në rastin e Shqipërisë dhe 53.700 të tilla nga Kosova. Në 1 mars në Gjermani hyn në fuqi ligji për emigrantët e kualifikuar, që parashtron rregulla më të lehta për personat që duan të punojnë në vend me një diplomë profesionale. 3 automjete tip Foristrada janë gjetur të fundosura në det në zonën e Lungomares pranë plazhit publik në Vlorë. 3 automjetet kanë hyrë në ujë për të nxjerrë një varg që kishte ngecur. Ende nuk bëhen me dije detaje për rrethanat e kësaj ngjarje, edhe pse kjo e fundit duket e çuditshme. Brenda muajit shkurt do të miratohen imazhet për paketat e duhanit, që do të zënë 65% të dyanëve të paketimit të duhanit, me foto që tregojnë dëmet që shkakton. Deklarata u bë nga ministra Manastirliu në parlament. Për të njëjtën çështje deputetja Rudina Hajdari regjistroi një përplasje edhe me paraardhësin e Manastirliut, Ilir Beqa. Sot shënohet 12 vjetori i pavarësisë së Kosovës. Urimet janë bërë nga krerët në Tiranë e Mëgjer deri në SBA përmes sekretarit të shtetit. Ndërkohë kryeministri Albin Kurti bëri homazhe në varrin e ish-presidentit historik Ibrahim Rugova dhe në prekaz te varri i Demjasharit. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka shpërthyer ndaj Albin Kurtit dhe Hashim Thaçit duke i quajtur mashtrues. Kjo pasi sipas tij kanë publikuar sekretet e takimit me dyert mbyllura në Myni.
Vučić thot se Kurti dhe Thaçi kanë filmuar me celular takimin dhe e kanë publikuar në media, duke mos zbatuar rregullat e sekretit të një takimi të tillë. Unë personalisht e pash personin që ishte përgjegjës për regjistrimin e fjalimit të Thaçit, po ashtu edhe atit të Kurtit. Ata i bën publike të gjitha për publikun. Ju përballeni me një mur të heshtur, kur e dini se me çfarë mashtruesish keni punë në rajon. Unë nuk jam mashtrues, i cili është mësuar të mashtrojë europianët dhe gjithë të tjerët. Askush nuk më filmoi, sepse unë veprova në parim me rregullat e shtëpisë, u shpreh Vučić. Ky i fundit shtoi se njerëzit që nuk mund të besohen, apo ata që nuk respektojnë rregullat themelore të mirësjelljes nuk ja vlen të flitet për ta. Më vonë u tha se i gjithë ky informacion arriti tek Albin Kurti. Unë vetëm dua të tregoj se edhe nëpërmjet detajeve teknike, njerëz të papërgjegjshëm janë të aftë të shkatrojnë çdo mundësi për kompromis dhe dialog, tha Vučić. Një grup shkencëtarësh në Kinë raportuan se koronavirusi e ka origjinën në një laborator në Wuhan dhe jo nga kafshët. Në pritje të provave të tjera, studimi përfundon me një paralajmërim. Mund të jetë e nevojshme të forcohen nivelet e sigurisë në laboratorët biologjik me rrezik të lartë, të cilat duhet të transferohen larg qendrave urbane dhe vendeve të tjera me popullsi të dendur. Ndërkohë, numri i viktimave deri më tani ka shkuar në 1770 persona. Britania e Madhe nuk po gjen qetësi pas stuhisë së fuqishme Kiara, stuhia tjetër Denis ka pushtuar vendin. Dallgët në det kanë arritur deri në 20 metra lartësi, ku për këtë shkak janë mobilizuar forcat e emergjencës dhe ushtria. Stuhia e fuqishme Denis i ka marrë jetën 3 personave. Për shkak të stuhisë së fortë në shumë qytete britanike janë mbyllur aeroportet, si dhe janë ndërprerur udhëtimet me tren dhe tragete. Po ashtu sikurse edhe stuhia Kiara, stuhia Denis ka përfshirë Europën, duke goditur Belgjikën dhe Francën. Media gjermane Bild ka mbledhur në një darkë tradicionale politikane personazh VIP, ku mes tyre ishte i ftuar edhe kryeministri Edi Rama. Edhe pse marrëdhëniet me këtë media nuk i ka pasur fort të mira, menuja e darkës ishte karkaleca, midhje dhe verë bardh. Darka ka kaluar me ngjyra humori, ku ka dominuar presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, duke qenë se vjen nga bota e komedisë.